¿Cómo quieres? Okej, që na si që nga jashtë më duket. Shqiptarët thot në Shqipëni qie qie. Ardi. Ja po na nenin. Kështu apo vje ke shtëpia ma po zoti rrisëm tek familja. Halo çuna, shkoni 5000 po jam zeri. Edhe silluni Çuna mirë. mirë në TikTok? Si. Sí, bien. Io numero uno famoso Albania. Questa Pitito Akando. Questo Pitito. Io grando Akando, si thot 300.000 followers, re? Un moment, traduzione. Si thot 300.000 followers spanjisht? Do t'ja ha mutin kësaj, do t'i bëj llap mut. Dashka buk. Po ishte nara, por çka karashin. Si thot, prit. Milas, 3, 300 Milas. Oh. Për si thot 300.000 o kar? Joder. Está bien. 300, 100 milos, 300 milos, 300 milos. Questa è non mucho. Ricardo, questa non mucho. Non mucho. L'altro mucho, mucho grande. È bloccato, bloccato. Oh. Problemo io live, dinero no, aquí, problemo, TikTok. 5, 6 mesi, 5 mesi, Sí. apro, open. Ok. Si. Si kam qi motën spanjishtës me gishta me dur. E hale pra 5000 vetët janë zerri. Ja qifsha motrat e që shku keq. Bënin e gjatë bukur, a kupton? Tua vivas familia? Familia, mama, papa. Ok, bueno. Hermano. Sí, hermano pequeño, hermana pequeña. Pitito, pitito. Sí. Ah. Qa byllë kishte me nërë familje me eksitojnë ndjenën e kare. Të më hangër hunët më burja qifsha motrat në pjellë marofa. Tension tos. Ah, 300, 300 mil dos. Ai leshi në burë, e mytë thot, e mytë Spani. Tutte amicio, regolato, ha, ha, e io hablo spanish. Sí. Ja kam qi motrën spanjisht, por me një 500 vjetë që du se mësoj. Më se do të me bë kujdes që këtë i qita në rëpë të motrat. Që kjo bësh mi shkardherë, që kemi hedhë cilësat në det. Do të mos sjell mirë me ta se kjo është qia motrën në plak. Me po mi bën e gjo mi shkërdhej rëp, mi shkërdhej njerin e familjes. Do të me nejt mirë me ta, mi alepi bythën, mi bë llap me mot. Si, Arë që una, bëni like e shef 5000 vetë pja u qes. Hajde, a shef shkërdhime se s'bë share dhe follower. Io, muslimo, muslimo, muslimano, sì. Sì. Fiesta. Oggi, today, fiesta. Sì. Sí. Io no problema, mo me gusta, persono, no muslim. Më një pak share si u shkërdhe, për mos qesh një legena, se na po të me qesh. Parikarsa. Hajde, respekte. Na më të jeshe pa i bëj llap me mot, kush di sa e ngushtë, sa mund të përtasë kjo. Finito? Finito. Ta, uno, no, ancora? No, ok. Hajde çuna se da me si da që me hangër. Tua tua no te gusta TikTok? Sí, me gusta. Tua si? Mucho follower? Po pitito, Miku i legeni si si amura 50 ershin. Ha? 600. Ah, 600, 600. Ah, ok, no mucho. No mucho. Hajde, hajde se tash se doni të gjithë natën, shpërndani apo shkoni 5000 ta nxjerrë. Shkoni 5000, jepi buk thot, se i na. Jepi buk se vdiq. Pa pra burr. Hajde çuna, leke edhe share. Hajde kush e di sa ka pa buk gjithë ditën e shkreta, ja ruajt sot i familjen o zot. Sa gjyna me ner familje. Sa gjyna vjen për ta femën. Më dhe mos ma qim vdek familja. Un po të pash femën se ka nevojë o plak, a është më hadhun e respektojmë vdek familja. Jep buk, po ma lam mirë, s'ma lam pjellë motrës. Edhe ma di se s'ma lënë në respektoj, jep me hangën, vje gjina ke femna, mu mja qim, pavarësisht se ju shaj, ju qif sharap që jeni gjini femerore, se jeni materialist, jeni pjellë ropshe, motor shkërdhyme, po gjina më vjen prep mua, ka sa kam zemrën e mirë. Hale çuna, bëni like edhe share. Bëni share edhe like. Edhe na gjuni në gjë kara, a shku 5000, hajde ku shkoni 5000 për janë zerri. E tuta amic, e hablo español, po no mucho, no mucho, poquito, poquito. Sí, no pasa nada. Sí, mucha persona, poquito habla español. Claro. Sí. Tu albaneso, io albaneso, tu. Italia, Armania, Gjermani, Franca, Englezo, Engleze, Englezo, no mucho Espanja. To plot me shqiptar, very correct. Hajde çuna, bëni pak, bëni pak, bëni një share, bëni si u shkërdheva nerën e familjes. Hajde like edhe share çuna, respekt ju rrit Zoti familjen. Respekt e gëzuar Bajramin për gjithë, na falni se kam shajt sot, ju kam shajt me foshnje, me fëmijë të vegjël, ju qifsha rob, se keni meritu, po na falni ju tjerë se s'do të me shajt, se ka qenë fest, ju rrit Zoti, a kupton ju që keni qenë katolik, se më keni shajt sot. Ha ta nxjerri. 5000 thot. Po i gara se jam do nxjerrun tallakajt me ju. Legena. To te gusta hablo TikTok? Si te gusta no? Sí, me encanta. Okej. Shkoni mirë se të ju shi motrat. A ver. Shkoni mirë se kam për t'ju shkërdhyrë. ¿Hablan español? Espanjol? No. Hola, ¿cómo estás? Hola, ¿cómo estás? Sí. Ika dola ju qiva motrat. Ju qiva motrat. De mucho, de mucho. Ika tash. Di, sa, adios, adios. A tuta albanesi non comprendo espanisht. Gracias. Ik tash si ju qiva motrat. Vetëm ja u tregova, a kupton se majta premtimin pa jeni ti premshimash, a kupton, nuk e meritoni. Do të ju shi motrat, sot është dita festës, ja u rritë që jeni. U shifsha motrat më një. Edhe respekte di Rama, shumë faleminderit si ja qive rob të shite Vlorën, shite edhe Durrësin, shite Pukën, shite gjithë Shqipërinë, shia motrën gjithë shqiptarëve, amin, respekte di Rama, ta rujtë Zoti familjen. E, kryeministër, politika, Albania, e, kryeministër, comprandos kryeministër? Le politika, politika, mucho bueno Edi Rama. Sí. E kryeministër Albania, respekto Edi Rama, ti shif sharët edhe ty, se na shih gjithë Shqipërinë. Ah, espanjolla, e hablo për tua, kele Espanja, si Espanja, no Colombia, no Venezuela. Ti shë ne gja. Që e të shkuj si ja u shiva modet, ja u shiva familja, ja u shiva gjeni. Primo ministro, primo ministro, comprendo? Primo ministro. ¿Qué es primo ministro? Ministro, ministro, grando, politica, politica, grando, lui è bueno, Albania, mucho bueno. Respeto, mucho, persona bueno. Ma pjell motrës ka mo. Qenjë të shkruj do karash, qenjë të shkruj. Qenjë të shkruj do burse, në na fiksu dhe në na qarkurdu. E na bëni followers që una gjithë sa është adresë e re, rujt Zoti familja, një oprit Zoti marë, u qifsha rob, kush bë follower vjen e shan. U shkërdhefsha si u rre. Apro, ta mangio si? Mangiato? No, no he comido. No. He mangiato pizza aquí, aquí no es bueno. No, ¿por qué no? No. Aquí, pff. L'altro pizza italiano, pero e gusta, te gusta? Ti japim ne gjë me hëngër, pse më shtrojë sot. Inshallah ma bas Zoti marr, kush di sa e ngushtë mund të jetë. Thuj. I gara se dy shkruaj të shoh, thuj kështu, thuj ashtu. Fare. Ja se do e mbyllë, se është do e mbyllë, do e tregoj, jo se tregoj mo, i ka dola. Jo, e fermo, live, okej? Fermo live, apro, e va, e gardë për manxo për tua. Okej? Adios, adios. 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 Adios, hajde ika tash. Adios. Ika, hajde uri Zoti, bye. Bye bye, adios, bye. Hajde, hajde uri Zoti, respekt, hajde ju shifsha motrat, çka negative, ju shifsha familjen. Respekt, mucho buena persona Albania. Respekt o çuna, ju rujt Zoti, ju shifsha motrat, ju shifsha familjet, respekte. Big respekt. Oggi e fiesta Albania, mucho ju shirët, ju njerëzoj motrat, ju shikët, çka keni këtë gjërat e vogla që keni në familje. Çka keni shkruaj gjëra negative, ju shifsha rëp. Respekt ju shifsha rëp, ju shifsha audiencën që ta jepni ju. Njerëz më të qima, ke frikë me hym live, rëp qima me dikan. Iga, hajde ju vdekt familja me kancer, ju roft të morën familje. Iga, respekte. Big respekt që una ju shkërdhefsha rëp, qeni pozitiva, jo prit Zoti marr, ja rrit Zoti familjen. Ky është muaj i shenjtë i.